Shqiptarët po jetojnë më gjatë. Sipas të dhënave më të fundit nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, Shqipëria ka një jetgjatësi mesatare prej 79.6 vjeç. Kjo rendit Shqipërinë një jetgjatësinë më të lartë në rajon dhe në disa vendet e Europës, duke treguar një përmirësim të ndjeshëm të cilësisë së jetesës së popullatës. Një stil jetese i shëndetshëm, duke kujdesur më shumë për veten, është një ndër faktorët kryesorë që ndikon në rritjen e jetgjatësisë. Komponentët janë një dietë e balancuar, gjithnjë më shumë kemi persona që kanë dëshirë që të konsumojnë shëndetshëm. Gjithashtu aktiviteti fizik edhe menaxhimi stresit mendoj, apo edhe orë të mjaftueshme të gjumit. Pavarësisht indikatorëve gjenetik për të zhvilluar një sëmundje, mjekët nutricionistë thonë se regjimi ushqimor ndikon drejt për drejt në mirëqenien e organizmit tonë. Regjimin ushqimor, bazuar në dietën mesatare, vazhdon të jetë regjimi, po themi, që këshillohet nga vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë, jo vetëm për të mbajtur një peshë trupore të mirë, por pikërisht për të parandaluar të gjitha sëmundjet që vijnë nga bipesha dhe një mike shumë e mirë e jetëgjatësisë. Nuk janë në benefit të organizmit tonë. Nga ana tjetër, faktorët ekonomik dhe social kanë një kontribut të rëndësishëm për një jetë më të gjatë. Ka një ndryshim tek moshuarit. Ai që unë them që të moshuarit e sotëshëm e spostojnë plakjen e tyre, e shmangin plakjen e tyre, në përmjet të jetës aktive, sepse natyrisht jetë gjatësia nuk do të thotë të jetosh duke mbushur jetën me ditë, po duke mbushur ditët me jetë. Vëre për shumë të moshuar që bëjnë shëtitje, vishën bukur, ajo që unë nga njëre që ujë si stila adoleshentë të moshuari në thonjza, pra kanë qefë të gëzojnë jetën, kanë qefë të shijojnë gjërat frutet e saj shëtisin, një pjesë lexojnë libra, një pjesë argëtohen në format të ndryshme. Sipas Organizatës së Kombeve të Bashkuara, arritja e jetëgjatësisë vjen si pasojë e përmirësimeve në infrastrukturën shëndetësore. Për sociologun Gëzim Tushi, tek të moshuarit shqiptar po ndryshon gjithnjë edhe më shumë mentaliteti i jetës. Të dyja bashkë bëjnë të mundur që njerëzit të ndihen më mirë, që plakja të mos jetë një proces i dhimbshëm, të mos jetë një proces patologjik, që të moshuarit të mos të bëjnë një moshim jo patologjik, pra jo me sëmundje, jo me dhimbje dhe jo me plagë sociale. Dhe kur kanë një situatë ekonomike të mirë në familjet, sepse si që dini, kur janë mirë fëmijët, janë mirë dhe të moshuarit. Sipas sociologut, shtimi të moshuarve që jetojnë më gjatë, rrit peshën sociale dhe autoritetet duhet të shtojnë vëmendje ndaj politikave të ndryshme për përmirësimin e mëtejshëm të jetës për këtë kategori.